embëlsirë me banane, një embëlsirë të thjeshtë, që do pakos fare produkte, më do vezët gjalpin. Ah, gjalpin që e kam unë këtu, po pa tjetër ta tres pak. Ta tres pak, thash fik sobën unë, po më duhet pak. Tretja e gjalpit, ja. Kaq. Kam gjalpin, kam mielin, mielin ola. Pra është për të gjitha, gatimet. Nuk ka nevoj sitje, unë shpesh herë rësullin tuaj kam bërat të sitjen e mielit. Që nuk ka nevoj, ka thatësirën e duhur, sepse thatësira e duhur vjen nga vetë ambalazhimi, sikurse edhe nga vetë përpunimi i mielit. Kam sheqerin, lëngun e portokallit, sikurse kam edhe bananet. Pra shumë thjesht. Pa tjetër që këtë nejnë në këtë tas të vogullun kam vanilje të lëngësht. Vezët. Pra, themi gatime të shpejta, të shishme, me pak produkte. Mos u shqetëso dhe pse ra, sepse unë gjithmonë them që vezët duhen larë me sod. Që kështu? I largoj. Disa herë kemi thënë që lëvozhgat, dhe mos kur vezët janë të freskëta, i përdorim ato, kanë dhe funksionet të ndryshme, edhe për bimë tani që është pranvera mjeli lullet. Unë të lullet, e kam... Por ka mënyra të tjera të përdorimit të lëvozhgave dhe për shëndetin e njerëzve. Mjafton të pyesni për kockat, për kançumin, plurin. Membranën e vezës, për çfarë the? Atë kemi pra acidin hyaluronik. Ah, bravo. Aty është problemi. Sa vezë duhen, do thoni ju? Duhen një dy bikerina të mëdha, se po merrni mbledhje. Ajo membrana aq është, një cip e hollë fare. Ne duhet ta mbledhim atë, ta thajmë, pra të mbledhim disa nga shumë vezë. Do ta thajmë, do ta kalojmë pastaj në grirëse, se bëhet si plurë, bashkojmë me një vaj të caktuar, me një vaj, ose me një vitamin E për shumull, ose një vaj kokosi, vaj recine, vaj bajame, varet çfarë keni ju në shtëpi një nga vajrat për fytyrës, edhe e përdorni pastaj si krem. Më doli pak më me shumë punë kjo. Kjo e luleve është më kollajt. Po, se i thanë ato e luleve. Ajo është më kollajt, po. Unë që ndërët e kjo e kolajt ta që ndërët. Sëpse dhe gatimet unë i duat të jenë të shpeta. Pra ku kam vezën, kam sheqerin, një rahje të mirë, dersa, mos të dëgjoj këtë kërcitin, mos të dëgjoj, do të shtoj. Longun e portokallit, shiko, sa shpet, ja. Do shtoj dhe mjelin. E shtoj mjelin gradualisht, që të në ndihmoj, mos nga kokrizohet shpejt, për unë e thasht, është miel i that, pra ndaj dhe nuk kokrizohet. Kur miel i ka lakështirë, ju do keni atë rezultatin e kokrizimit. Nëse ju e shikoni, që nuk është mjaftushëm. Këtë në gjitha tani është ajkosur, që që është momenti ta shërbejmë. Për një porcion 2 deri në 3 garuzhde mesatare është mjaftueshëm. I vendosim bashkë me recetën tjetër të përfunduar, siç ishin salçiçet në brum apo në pet, të lyra dhe me të verdhë veze i poshëm, janë gati për mëngjesin mbase. Supa me thjerëza për drekën ose për darkën, është e lehtë, e thjeshtë e shishme, dhe ëmbëlsirën... Do të shtoj dhe pak. Me zbakt. Unë do të shtoj dhe pak. Sa mi që i beson ja, i besoj kësa i gjeje direkt. Ke përdoru super, mjelin super ola. Po sepse e marë pa frikë. Në ëmbëlsira, në të kripura, në brumra, në salsa për trashjen, e gjellës, të gatesës, të gatimit, si të doni ju, e sho që do edhe shumë pak. Ja. Por, ja që kam bërë një gabim, edhe për këtë më falni. Pa pjetë që po. Kam haruar të marë plurin pjekës. E kisha shënuar apo jo? Jo, si kemi lezuar ende produktet. Sepse e kisha pasur një në mëndje, prandaj. Nuk bënd të ashtosht të një bënd. Pa tjetë që po, pa tjetë, dersa lezojmë. Produktet, ja, ku e mora këtu.
Po, e ke në recet, kush është në recet plurpjekës? Sepse unë kam haruar. E pra, së shënuar që në fillim. Kështu që një majluge plurpjekës duhet shtuar. Katër kokra vezë, 100 gram gjalp, 100 gram kos, 100 gram sheqer, një gotë lëng portokalli, një bustin vanilje, 150 gram miell, banane dhe lëkure grirë portokalli. Si që shikni anën tjetër të ekranit tonë, është duke u transmituar drejt për së drejti takimi i pritjes liderve për samitin BE Ballkani Perëndimor nga kryeministri Edi Rama, për pjesëmarrësit që do të jenë, do të marrin pjesë, sigurisht edhe liderët cilët do të jenë pranishëm jo fizikisht, por përmes video mesazheve, kështu që mbaroj shpejt e shpejt recetën dhe linja do t'i kaloj patjetër kolegëve për të përcjellë këtë event. Sodën, plurin pjekës, çfarë të doni ju? Ja, ku e kam. I largoj pak za, shpejt. Do të lyej. Pjesën tjetër këtu. Ja. Një gjalp të shkrir. Fura e para ngrohur. Do marë bananet. Të gjitha do t'i përdorësh? Të gjitha, me të gjitha. Ti e di që unë e kam surin e madhë fort. Po është si e vogël kjo tava. S'ka gjë. Se nuk lë hapësir fare. Këto salqiqet i merë dhe i hati. S'ka gjë po e ham njërë. Ajo është për ty. Ajo është për ty, ja, është për ty. A nuk do t'i prezësht sobzat vogla, e por nuk të mjafton. Kështu? Edhe kjo këtu. Kja, kemi një gjyme bananet. Jo, kemi thënë këto fjet. Po, si përdorni një gjyshe, se bananet kanë egzistuar. Qa përdorni, si përdorni lusëpat këto? Nuk i hithnin. Nuk e di këtë. Jo, me e përdonin për fytyrë. Unë di që, gosa ime me profesionin që ka, pa tjetër që i merë të tila dhe i mëson kursantët të vetë, i mëson që të bëjnë... Bi lukurën e bananes, bëjnë këto tatuaje. Êshtë e lukura e trupit. Po. Pra kanë janë shumë multifunksional. E largohin... Jo, kisha diçka për fijet e bananeve. Po, ja. Sto, të brëndshme të bardhat. Në njerë i qërojmë, pastrojmë atë bananen fare nga fijet, por ato kontribojnë në rritjen, e shto e brumë, në rritjen e bananes, gjatësin e saj, kështu që i kam po të njëjtat vlera, ma dhe më shumë, se sa vet tulli i bananes si frut. E lumë shënduat. Një mbëlsir e shpejt dhe... Lumë shënduat. E nivellojmë vetëm pak brumin dhe kemi gati për pjekje, për të vendosur në fur. Duart, unë... Mos haroni plurin e pjekës, edhe pse kishim 4 kokra vezë, ato ndihmojnë në fryrjen e brumit. Pa tjetër që po. Edhe të volumit që do të marri në fund kjo mbëlsir, kek me banane. Nëse është e nevojshme për ti rënditur edhe njëherë produktet e kekut, ne së bashku i shohim. Mos haroni të kërshnoni edhe plurin pjekës. Kemi 4 kokra vezë, po. 100 gram gjalp, 100 gram kos, 100 gram sheqer, një gotë lëng portokalli, një bustin vanilje, 150 gram miell, banane, një 4 copë dhe lëkura e grirë portokallit, të cilën Albana ja shtoi tani, ju nuk e pat, sepse ishim duke lexuar së bashku produktet. Është lëkura e portokallit e shtuar nga sipër deri te pjesa portokallie, jo me gjithë pjesën e bardhë të portokallit, sepse ajo i jep shije të hidhur gatimeve, qoftë edhe në sallatë nëse e rëndoni pak të grirës ja. E vendosim në pjekje. Direkt, marë pjesën tjetër. Do dhe pak, por unë duha ta nxjerr të paktën si përfundimtare. Do dhe një 10 minuç. Çfarë arome që vjen keku, nga vanilja, edhe ngjyra duket shumë e mirë, vezët i kanë dhënë volum, kështu që do të kulloj dhe do ta shijojmë. Ka banane në fund. E lëmë edhe pak thalbana në furë, të marrin dhe pak ngjyrë. Ti provove me një thikë besoj në mes. Po, por është e pa bërë, sepse duket që është e pa bërë.